Po kjo ç'ishte, Andi e fton publikisht Melisën për një takim vetëm ata të dy. Melisa dhe Andi kanë qenë dyshja më e diskutuar gjatë këtyre javëve të fundit. I pari që hodhi akuza për lidhjen e tyre ishte Fationi dhe më pas u ndoq nga shqipja. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje kjo e fundit u shpreh me bindje se dyshja kishin nisur edhe të bashketonin me njëri tjetrin. Më pas në rrjetet sociale qarkulluan disa foto të Andit dhe Melisës, të cilat i bën të gjithë të dyshonin se ata janë realisht në një lidhje mes tyre. Në rrjetet sociale u publikuan foto të dy protagonistëve, në të cilët Andi dhe Melisa shfaqen me të njëjtin kapuç në kokë. Të gjitha këto detaje i bën djegësit e programit të dyshonin akoma më shumë se ata kanë krijuar bashkë një lidhje dashurie, për të cilën kanë ngritur akuza dhe shqipja, ish konkurentja që zbuloi lidhjen e Beartit me Tean. Megjithse i mohoi këto lajme dhe ka treguar që s'ka asnjë lloj marrëdhënie me Andin, Melisa vendosi të lërë përfundimisht emisionin dhe të vazhdoi të qetë jetën e saj. Ajo i ka hedhur poshtë të gjitha këto aludime dhe gjithmonë në shprehur se mes saj dhe Andit ka vetëm një miqësi dhe asgjë më tepër. Ndërkohë sot, në kuadër të gjithë këtyre thashëthemeve, Andi ka ftuar Melisën publikisht për një takim për t'u njohur. Sigurisht kjo ftesë nuk ishte e vërtetë, por ai e ka bërë për të ironizuar të gjithë ata që janë të bindur se ata të dy janë të lidhur. Nëpërmjet këtij mesazhi doja t'i thoja Melisës diçka. Kaq shumë sa është përmendur emri jon në Melisë, mua po më duket sikur jemi në një lidhje me ty. Kështu që sa herë kemi dalë në kafe bashkë, kemi qenë me njerëz të tjerë të shoqëruar. Kështu që unë do doja të bëja një ftesë publike për një kafe serioze, shpret Andi duke qeshur. Thank you.